A i thot se Lubia dha 3 herë dorëheqjen. Aty e zbuloj vetën. Nuk e lejoj. Nuk e lejoj se do e marrë me vete. Kaq. U faktua ajo që kemi thënë. Dhe din që Lubia bëhet pentito. Bëhet pentito. Dhe hajde zëri besa atëherë të pendurës Lubi Balluku, se s'do pendohet Lubia, po ky e njeh mirë Lubin. Ndaj dhe tregon se Gjoja pas ka dhënë dorëheqjen dhe s'ja ka pranuar. Akuzon veten e vet. Por në debatin pesor që zhvilluar në kryeministri, në prani të Uluziut dhe të Engjëlla Gaçit, e vërteta është që ajo ka kundërshtuar me preras dhënien e dorëheqjes. Dhe Edi Rama me këto gënjeshtra ai ka rrezik që i ka firmos vetë ato dorëheqje, vetëm për alibira dhe për mashtrime. Ja ku jemi në këto kushte. A ju dje sulmoi Gjermaninë dhe Danimarkën. Tha, nuk jemi ne të krahasueshëm, nuk jemi kushtese. Sigurisht që Gjermania është një vend 10 herë më i zhvilluar dhe Danimarka po kështu. Por as në Gjermania, as në Danimarkë dhe as një vend tjetër në planet, ministri nuk ka të drejtë të vjedhë. Dhe nuk ka drejtë të mbrohet me ligj nga vjedhjet. Kjo s'ka lidhje. As me nivelit të zhvillimit dhe me asgjë tjetër. Si t'ja bëjmë atëherë? Me qenë se si jemi Gjermani dhe Danimarkë, ministrat tanë vazhdojnë të vjedhin. Kryeministrit vazhdojnë të vjedhin. Të trupi madh. Të gjitha këto janë dëshmi se Edi Rama po bën gjithçka për të qëndruar në pushtet, për të mbrojtur veten nga krimet monstruoze që ka kryer. Unë garantoj shqiptarëve se ajo që është lakur me qindra herë se ai është kryetar e një organizate kriminale, ajo është 100% e vërtet. Se ministrat e tij janë antar të kësaj organizate, ajo është 100% e vërtet. Se Lubi Balluku mund të akuzohet si kapo, jo e një grupi apo organizate të strukturuar kriminale, por minimumi të 5 të tilla. Më thoni ju mua, ju e ndoq tunelin e Llogaras. A nuk është kjo me Berberin, me ato të antarë të tjerë të KVO-s e tjerë, a nuk përbëjnë këta një grup të strukturuar kriminal? Në çdo lloj varianti këta janë vetëm grupi strukturuar kriminal. A nuk janë tendrat e Unaz madhe një grup i strukturuar kriminal? A nuk janë shitblerjet e energjisë një grup i strukturuar kriminal? Pra, po marrë këto, po ka plot të tjera. Gjithçka ka funksionuar mbi bazën e organizatave kriminale. Qytetarë dhe qytetare. Sot me shumë se kur. Jeni të thirrur të merrni në dorë fatin tuaj, fatin e vendit tuaj. 20 shkurti është dita
e kryengritjes më të madhe paqësore në histori, që e pret çdo shqiptar, por që e presin mbar vendet demokratike të Europës dhe të botës. Faleminderit. Zoti Berisha, duke qenë se cituat që në vitin 2002 gjykata kushtetuese ka rrëzuar një nisëm të ngjashëm të socialistëve për të mbrojtur aso kohë kreun e KLSH-s, nëse socialistët e miratojnë me votat e tyre, do ta çonin në gjykatë kushtetuese nismën për mbrojtjen nga pezullimi? Pyetja parë. Siç e pat ju, gjykata kushtetuese nuk hodhi poshtë, ose nuk hodhi poshtë, por lan fuqi vendimin e prokurorisë. Edi Rama përpiqet ta quajë mosvendimate. Gënjeshtër. Përgjersa ligjvënësi ka përsaktuar se për të hedhur poshtë vendimin duhen 5 vota, do të thotë gjykata nuk bëri dot 5 vota. E lan fuqi. Pra ai është vendim, nuk është miratim, por vendim lënje në fuqi. Nga ligji. E ka lënë ligji. Nuk kemi të bëjmë me mungesë kvorumi. Jo. Kemi të bëjmë me kundërshti të të prerë të kërkesës e Edi Ramës nga 4 gjykatës. Tani, a do shkojnë gjykatë kushtetuese apo në kryengritjen paqësore, kjo do diskutohet. Por ne jemi të përkushtuar në organizimin e kryengritjes paqësore të qytetarëve shqiptar, të cilët ka një shkallë zemrimi të pakufishëm ndaj Edi Ramës. Zoti Berisha, përveç Belinda Ballukut një ditë më parë, Edi Rama doli sërish publikisht në mbrojtje edhe të Mirlinda Karçanajt, duke thënë se ajo do të dale pastër nga drejtësia. Keni një koment për këtë? Faleminderit. Mbrojti Mirlinda Karçanajt, ish drejtuesin e Akshit. Mbrojti Linda Ramën, shkurt që ta kuptojnë qytetarët përgjigjen time. Edi Rama mbrojti atë që e quan gjysmë e tij më e mirë. Se Mirlinda ka zbatuar çdo urdhër, çdo porosi të lindës së Surrenit. Dhe këtë e ka marrë vesh çdo njeri. Po, e din të gjithë. Ju garantoj se nga viti 2015 gjerë sot, famozin Armand Frangu e kam denoncuar me 10 herë. Ja, ku është lista e pafundme e denuncimeve të tij. Tani, Armand Frangu është bashanaku i Ramës dhe kunati i lindës. Ky ka marrë, prandaj dhe nga ata që e dinin mirë, si Arben Ahmeti që e njifte mirë këtë çështje, e quajti Akshin kopshti privat i Edi Ramës. Ky ka marrë me procedura të sekrete, në kundërshtim me ligjin, qindra tendera.
nga mirëlindat që do dalë si kristali. Unë i bëj thirrje Rams të pranoj krijimin e Komisionit Hetimor Parlamentar, ku të paraqitet dosja në cilën dëshmitë e Geron Meçës fundosin jo vetëm lindjen e Akshit, por dhe lindjen e Surrelit. Të dyja. Dhe tani që bën? Tani në parimin Hajduti nuk ngopet kurrë, kërkon të privatizoj tendrat e Akshit, në mënyrë që të kontrolloj përsëri. Kjo është gjithçka. Prandaj dhe mbrojtja që i bën ai mirëlindës është mbrojtja që i bën lindës së Surrelit dhe është absolutisht dëshmi e implikimit tij të thellë familjar në aferën e Akshit. Po, është implikim direkt i tij. Dhe këtë e din të gjithë. Më thash se po më pyesje, e ndëgjuat ju shtat dje për helmet? Dhe ka kriminal me gjak ftoftë se ka krim me gjak ftoftë se ky. Transportohen, depozitohen në hapësirë helmet më të rrezikshme për shtetin e njeriut. Dhe një prokuror kërkon analizën e helmeve në institutet më të mira italiane. Dhe ata i sjellin helme të rrezikshmërisë më të lartë. Te prokurori vepron. Dhe ky tani, për të mbrojtur lubin tjetër, që sot e ka quajtur në arsim, lëshon rrufe, sulme të shplara ndaj një prokurori që mbrojti interesin publik në emër të mbrojtjes së ligjit, të shtetit të qytetarëve, për krimin e rënd mjedisor dhe krimet e rënda mjedisore kanë dënimet më të rënda në kodet tona. Ky fillon dhe flet arreste si ftesa dasmash, flet për qartë, duke treguar se proi tip psiqik e ka rrojitur, po e rrojit përfundimisht në çdo aspekt, flet për qenë, për macet, për prokuror dhe gjykatës që hynë nga dera, dalin nga vrimat e tjerë, pra flet për qartje si një njeri i pamjekur, si një ismor i pamjekur. Turp i madh. Hajde, për të s'janë gjë helmet, për të nuk janë asgjë, sëmundjet e të mërshit që mund të krijojnë derivate e arsenikut, të kobaltit radioaktiv. S'ka as rëndësi. Rëndësi kanë xhepat e ministrave të tij që e paguajnë atë. 20 shkurt është përgjigja. Zoti Berisha, Isa Mizyra nga Ora News. Ditën e djeshme, kryetari i gjykatës lartë Sokol Sadushi kishte bërë një editorial për disa media në lidhje me paraburgimin, ku ishte në një linjë me qeverinë, duhet theksuar, që e kanë sulmuar procesin e paraburgimit në Shqipëri. Keni ju një koment në lidhje me këtë? Unë nuk e kam lexuar komentin. Ajo që mund të tham Isa është se Shqipëria ka përqindjen e të paraburgosurve 500% më të lartë se vendet e Bashkimit Evropian. Dhe kjo është
një dhunim i tmerrshëm i lirive dhe drejtave të njeriut. Shkaku më themelor i kësaj përqindje qëndron në mungesën e procesit, në mungesën e vërtet reale të procesit ligjor për qytetarët shqiptar. Po këta piletër që sollen këtë situatë përpiqen ta fshehin me argumentat të tjerë. Para 2 muajve, në parlament u raportua nga qeveritarët e drejtësisë se çdo gjykatës ka mesatarisht 1230 vendime të pasbardhura. Vendimet pasbardhura do të thotë tjetri është në qeli, rrin atje, vendimi rrin në sirtar dhe nuk mund të apeloj, nuk mund të shkoj, nuk mund të ndjek procesin. Pse kjo? Sepse çdo gjykatës ka personalisht 1000 vendime të pasbardhura. Kjo është situata më katastrofale. Nuk ka kom dhe vend tjetër në botë që të ketë një gjendje të tillë. Ky është shkaku themelor. Ka dhe shkaqe të tjera. Ka shkaqe sigurisht, sepse dje po lexoja, keni lexuar, një policburgu kishte marrë shfet 700 euro për një leje, për të lënë një familjar për të futur tek i burgosurit. Dhe ishte burgos, normal, duhet të ndërshkohet. Kurse Lubia, që ka përvetësuar dhe shpërdoru, ka përvetësuar miliarda euro, falënderohet se po vazhdon detyrën. Imagjinoni ju, pranoi refuzimin e Rams ndaj dorëheqjeve dhe po vazhdon detyrën. Pra kjo është, se çfarë ka shkruar, sa dushi nuk kam lexuar. Zoti Berisha, ju sfiduat kryeministrin Edi Rama që të pranojnë komisionin hetimor që Geron Meça apo antar të tjerë të dosjes së Akshit të raportojnë dhe të bënë një hetimin parlamentar. A do të kërkoj Partia Demokratike fillimisht një komision hetimor për çështjen e Akshit, për skandalin e Akshit? Pa diskutim, por Partia Demokratike ju e dini që me qëndrime antikushtetuese ata nuk pranojnë asnjë kërkesë të opozitës për komisione hetimore. I ka asgjësuar. Janë asgjësuar. Ne kemi dërguar gjertani 7, mos gaboj, dhe që të gjitha hidhen poshtë në mënyrë antikushtetuese. Kjo është e vërteta. Faleminderit.